Tash ti peshe edhe vetë që jena këtu, nuk shef asnjë njeri. Sot po thu se krejtësisht i zbrazën edhe krejt i boshatisën edhe prej fermerëve, edhe prej banorëve, po përkundër saj, sot e kanë mbulu, të themi, lopt e juja, e kanë zbukuru këtë po, vend. Këtë vend këtu mirë është. Dhe po besoj, mund të më na tregu pak për krerët, e ceke edhe në fillim, me sa krerë ke fillu fillimisht? A se ne po shohim në pamje, ka një numër shumë të madh. Kur jem kanë i vogël, jena kanë me migjallarë e ketë bashkë, tashti jena da secili i kena tonat. Po më herët kena pa të 20 copa, 36 copa, kur jem kanë si fëmijë, maj mend që jem kanë 36 copa një hera, bëhet fjalë për vitin 2003, 2004. Po tana me kalimin e kohës na i kena hjek, se babi e ka pat pak edhe si biznes, si sport, si tugjari e sapi. Me kalimin e kohës i kena hjek, i kena bon afër 1000 copa dele. Po delet nuk ishte çoban, i prunshmi do çoban prej Shqipërisë, prej Kosovës, nuk mujshmi me ra dakord me ta, se një arshin një muj, i marrë këtë të pare edhe eke. Tash e kena vendos me këthy, edhe e kena këthy që 3 vjeta, mirë me veç me lopë gjatë maja. Që të vene kena 2 hektar tokë i kena blej që tu, afër një 10 hektar i kena blej, edhe një pjesë është e shtetit, e shfrytëzojna për gjatë kohës sa janë livadhet e bllokume.